Pak dit më par, moderatorja Kiara Tito ka marrë një surprizë që e ka ndarë edhe në rrjetet sociale. Kiara shfaqet në Times Square, në New York. Në përmjet postimit ajo falenderon fansat e saj, kam njerëzit me të mire në bote, që me duan dhe me mbështesin në çdo hap. Sot në New York, Times Square ju falenderoj nga zemra për këtë surprizë kaq të bukur, nuk di si tuaj shpërblej, shkruan Kiara. Mirë po ka qenë Luizi ai që ka tërhequr vëmendjen me komentin e tij, vjehrra ta ka bërë o zemër, shkruan këngëtari, nëna e të cilit jeton në New York. Ana shkruan më apo? Ja, si më të mirë. Ama më pa të shkëndijë në folën.